AKI-ja e Hashim Thaçit e Isa Mustafës ne pas kanë pas vjedh 2 milion euro. Edhe ku kanë përfundu? Në xhirollogaritë Fatmir Shehollit, Udbashit e Behgjet Pacollit Rusit. Në 2018, 2017, 2018, AKI-ja në vend që me mbrojt, se ata paguhen për me mbrojt Kosovën, ata vjedhin Kosovën. Edhe sot dalin, vinë njerëz më shajnë, thonë: "Jo, po ti pse po fol kundra atyne hajnav?" Po qysh mos me fol, ngone? Ngone për Vaqica. Gashi dyshohet të ketë tërhequr 300.000 euro cash nga një fond për operacione speciale. Qërë? Fondi për operacione speciale Cash. u auditua pas ndryshimit në menaxhmentin e AKI-s dhe të dhënat tregojnë që në mes të viteve 2017-2020, në mandatin e tre drejtorëve, nga ky fond u tërhoqën rreth 2 milion euro. 2 milion. Mjetet e AKI, sipas dosjes që është dorëzuar në Prokurorinë Speciale, përfunduan në disa adresa, përfshirë tek ish ministri i Punëve të Jashtme Behgjet Pacolli dhe Fatmir Sheholli. Fatmir Sheholli, kryet bashi. Dhe si janë pak zonin, se ka shumë të fultu, nuk është veç 17 minuta. E falenderoj këta kallxopikumin që e kanë bërë këtë hulumtim, sot e posh. Po kur i shebre qysh, kjo bre është marri bre, AKI-ja me dale me vjedh shtetin, vend që me mbrojt, ata paguhen për me mbrojt shtetin, këta dalin ta vjedhin shtetin. Kur në kohën e Hashim Thaçit president, në kohën kur Isa Mustafa kon kryeministër, Behgjet Pacolli ministri i Punëve të Jashtme. Qysh lidhen hajnat bashk, se këtë rusin e kanë pas, këto kanë pas me shpërjaparet, me quna për me qu cash të ky merr aeroplan në Rusi, në Rusi në bank, me kthy në Zvicër, që si sen e kanë bërë këta? Për 22 vjetë, që si sen e kanë vjedha ne, vjedh ne, ka kanë mujt kanë vjedh. Edhe si ju vjen marrë me dalë në televizor me thonë: "Je po unë kështu, je po unë anena, je po unë kum bo për Kosovën." Këshyrë më në ditë sotit, edhe shka pas kanë bo, gjykatat, këta kriminelat e tonë, gjykatat e tona, e prokurorët e tonë, e kanë mbyllë rastin se u vjetru. Këshyre. Me bo me nzonë një njeri me një kërë drum të kalit, në bjeshk atje, shkojnë 6 muj dit, ja rosin burg, nuk i vjetruhet londa kur 20 vjet e thirin me shku mi moj 6 muj dit, pse ka vjedh një kërë drum. A pse ti vjedh AKI-ja 2 milion, me ndihmën e kryetarit, Hashim Thaçit, e Isa Mustafës, e Behgjet Pacollit, se këta i kanë ndo paret bashkë, sa i vetë s'ka mujt mi vjedhaj. Tre drejtora, qysh tre hajna. Kush i ka qu këta tre drejtora ato? Hashim Thaçi, Isa Mustafa. Edhe vina për komente: "Jo, po pse po ful?" Jo, po s'po tham kur gjonë, ngone. Jo, unë hiç sen s'po tham. Veç ngone, unë se kum hulumtu rastin, veç pe qese pe kallxej. Unë se kum bon këto. Që, jo. Veç ngone. Kallxo.com ka zbuluar se pas ndryshimeve në menaxhmentin e AKI-s, kryeinspektori Kujtim Shala kishte gjurmuar fondin duke zbuluar që parat u dha në cash, Cash. dhe sipas AKI-s pa u përfillur procedurat e brendshme. Jo. Në pretendimet që Shala i ka ngritur në Prokurorinë Speciale, përfshihen tre drejtorë të AKI-s, Driton Gashi, Driton Gashi. Shpend Maxhuni dhe Kreshnik Gashi. Dosja e dorëzuar nga AKI është mbyllur nga Prokuroria Speciale Nga Prokuroria. me konstatimin se Nga për ne. Kreshnik Gashin nuk janë gjetur prova për vepra penale, Nga ne hajna. ndërsa për dy drejtorët e tjerë lënda është parashkruar. Në 2024, AKI ka dorëzuar një raport në Prokurorinë Speciale në të cilin ngriten pretendime për parregullsi në menaxhimin e mjeteve në fondin special. Në përgjigje me shkrim për Kallxo.com, Kujtim Shala, kryeinspektori i AKI-s, Kjo është marre për popullin tonë, o burr. Po që që shumë konë kejt hajna qëtu, si qëmë sa bave qyrë me vjedh shtetin. Po qysh mund është me mojt shtet, bre, ti kur quhet pej kryetarit e të poshtë. Po ai fukara, ai s'ka faj ngrati, se kur ta sheh kryetarin, kryeministrin, Drejtorin e AKI-së, drejtorin e policisë, drejtorin e bankës, gjykatësi, prokurori, krejt hajna, shka ka faj? Se ta po vjedhin, pse unë mos me vjedh? Këta që janë kry atje nalt. Po ta vjedhin nër sy. Edhe s'i dënon kush, nuk i prek kush. Po nuk është kjo normal o burrë. Vallaj nuk është normal për neve. Ose që t'nja drynin atij shtetit, mshelne krejt edhe u kry puna. Po nuk shkon. Njeri të keq, një udhëheqësi të keq, nuk i prish marrëdhëniet me shtetet evropiane, me amerikanët për interesat veta, po problemi është që populli e vun 100 vjet të këqijat e qatij njerit. Se ai për mos me prish vetin me amerikan, ai është në gjendje me bo gjithçka. Sene të këqija, me nënshkru, çka t'i vjen, qysh ka nënshkru, deng, deng, deng. Se për, veç ai don me kon i mirë me amerikan. A për popullin nuk e kanë dert këta. Jo, jo. Po shpresoj që ato 2 milion, ishalla, i harxhojnë në kokrra, në ilaçe, për naj farë smuje, qëta që i kanë vjedhë, në qoftë se i kanë vjedhë, po i sigurt jam që i kanë vjedhë, se i tybe nuk del kush me thonë që s'i ka vjedhë. Jo, se i kishin thirrë Behgjet Pacollin në telefon, i kish përgjegjë, i kish thonë, o, jo, po unë s'di kurgjo, dhe kë, bane men, po ti në ty 2 milion në konto numër dhe ti nuk din kurgjo. 20 euro kur po më hinë, unë e pe shoh. Atina 2 milion pe hinë në konto numër, nuk e sheh. Fatmir Shehollit i hinë 2 milion në konto numër, e nuk e din ai shka janë. Kurrë hallall populli nuk ja ban, as ty Hashim, as ty Isë. Këto harrone, herdo kurdo keni me pagu qëto të zeza që keni bo. Herdo kurdo keni me pagu qëto të zeza që, ke, që keni bo. Paret e popullit me, me shku te Fatmir Sheholli, te udbashi numër një, e ai me, me ta kontrollu AKI-në, edhe po thu unë e kum bo shtet, po çfarë shteti ke bo bre? Fatmir Sheholli në krye të AKI-së, krejt paret e, e shqiptarët të Kosovës me shku në konto numër të Fatmir Shehollit, e të Behgjet Pacollit. Edhe i thu vetit jam konë kryetar. Ai tjetri thet jam konë kryeministër ma i suksesshmi. A qështu suksesi juj me qësi sene matet a? Ja, në kovë qështu me qësi hajnia në qëse jeni të mirë, grahni sa të moni, kurrë budallve mos i zhdrypni. Kurrë, veç në shpi një rrënjë.